Ulemat kanë thonë, nga fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, al-afia, kërkoni për Allahut al-af wal-afia, falje dhe shëndet, do thot mos lipni për Allahut belaja. Shumë është e madhe që kjo. Shumë kur lexova në fillim hadithin, se më shkoi mendja te kjo pjesë. Kur lexova sharin ulemave thash subhanallahu. A shifni sa janë thellë ulemat? E njëjta fjali. Edhe na kena shumë me nënkuptu. Ama nuk shkon mend. Shkoni sa nën kuptimi kanë shumë i mirë, lutni Allahun falje dhe shëndet. Që do me thonë, mëse lutni Allahun, mëse lutni Allahun, mëse kërkoni për Allahut belaja, të këqia. Pse kjo? Sepse tash do të rëgjë dy raste. Rastin e parë, e transmeton Imam Muslimi sahihun e ti. Edhe atë e kam sharu në disa prej derseve të kalume. I thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një sahabe shumë është ismund, është bo kocelikur. Hadith kanë dhe është bo sani zogës. Edhe shkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabet me vizituat. Edhe pe pyetje që vënë është thotë, pse erdhen këtë gjendje, çka ndodhi, pse, si u bo kjo punë, shumë edhin, sproverant. Tha, ja Rasulallah, une, kur bëra dua, mes tjerave thash, o Zot, krejt që ka ki me më sprovu në ahiret, ma jep në dynja. E mi qëj avaj smundje të rend, një mas një, dhe e sa edhe këtë dërgjeqe. Në më qa pas gabuki? Dua të gabume. E qëka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, a nuk dite, të lutesh e të thush, Rabbena, atina fi dunja hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar. O Zot, jepëm të mira në dunja, dhe jepëm të mira në ahiret, edhe mosëm sprovo me zanë gjehenemit. Se kështu besimtari, kur dënë me lutë Allahun, kërkon për Allahut, të mira në dunja dhe të mira në ahiret, ama jo, qa kime mësëru në ahiret, sprovo në dunja, se këtë finë sprovo të qëditin. Andaj mësohu pi Allahit me lip hejt. Sidomos ua them grave, nonave, që kur nervozohen, i nejmin fëmit. Edhe, dhe të bëjnë lutje të këshia kundër fëmive. Kjo është gabim i madh. Nuk ban. Edhe ne, kur do që i dhënohemi, du të mësojmë gjuhën tonë, edhe për vete, edhe për tjertë bëjmë dua për hejt. Pse se udhëzimi, mbarësimi i tyre është më e mirë se sa shkatërimi e mallkimi i tyre. Andaj, kjo është meselja e parë, që ka të bën me duan, domthon kur ta lutim Allahun, lutet për hajër, mos e lut për sherr. Se ta çon Allahu sherrin e çudit pastaj. E kush i ka fajet? Ti, se ti e lipe pe Zotin e Gjallë. Tregon Sheikh Albani rahimahullah në sharimin e këtij hadithit, një prej mëjisëve të tija, këtë mesele, edhe një mesele tjetër për një prej sufive të kalumen i cili të mendu se është aq i dashurum Zotin dhe aq i gatshëm mu përballu me vendimet e Zotit sa që mes tjerave thot fe kejfe ma shete fe më të hëni o Zot, si du shti sprovo mua, unë jam i gatshëm i bo balë sprovove tuja. Lipi Zotit sprov. Është e gabume me lip sprov. Është e gabume me lip smundje. Është e gabume me lip fukarallok. Është e gabume me lip keqen. Lip e hejrin për Zotit. Lip i të mirat. Mëse lip vdeken, mëse lip smundjen, mëse lip burgun, mëse lip varfnin, mëse lip poshtrimin, mëse lip sen të këshia. Asë një lutet për nga meri së Allahu a.s. nuk e ki që e lutë Allahun për kësherë. Birmë edhe vdekën, nuk banë me lip. Edhe këtë kemi sharuhe në një pederseve të kalume, nëse ju kujtohat. Vetëm shahid lëkën banë me lip, edhe jo se është vdekje, po pse është kategoria e nalt. Edhe është vdekje me kuptim, rarisht me shahid lëkë avdes, edhe kjo është pikpyetje, se me shahid lëkë kalon nga një jetë e vdekshme, me një jetë pa vdekshme. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Bel ahjaun në rabbi njërë zekun. Mos i dogaritni,
ata që vritën rrugë Zotit se janë vdekur, ata janë gjallë te Zoti i tyre. Furnizon, domethënë ai faktikisht nuk është i vdekur. Ama e kemi sharuar nëse ju kujtohet, nëse ju kujtohet. Kush i kujtohet atë lip dersën e kaluar e gjen dikon edhe e mëson këtë si mesela. E që ky sufia dervishi i tha Zotit, tha o Zot, çka ki me më sprovu, unë jam i gatë që më bo ba, më ju bo ba së pove të tuja. E dini që ka i boni Zotë e dhe gjerala ati? Ati e sprovoj me vështirësi, pamunësi të urinos. Që ka që? Kur që më atë e përse? Veç mësë me mujt, me nëzirë ujtë njashtë. Edhe një ditë, dy, tre, shkon të umbledhë, të umbledhë, të umbledhë, njës dhimta të ushtu, dhimta e madhe. E filloj me hecë rrugve, e me i thonë fëmijëve, bëj një dua për këtë plakun rënacak, se Allah më sprovoj, e unë këtë sprovë s'po muj me duru. Pse rënacak, se tha, o Zot, me qëka të duj sprovëm, unë jam i gatë që më i bo bo sprovë e tuja. E Allah sprovoj me diqka të vogël. Edhe aje kuptoj gabimin e ti. A tu mendu se aje është qaq i dashunum në Zotin, qaq është evlija, sa që sprovat e Zotin i ka përcen let. Ama për mi kalzu Allahu njeriut se wa khairul hedi, hedju Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Uzimi, maj mirë, uzimi për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Aje njeres nga kam su me lipi Allahu të sprov, e këshia, e smundje, e vështësi. Jo, jo, nga ka thonë lipi Allahu të shëndet. Lipi Allahu të shëndet edhe na, do të mësohemi, është kjo madhështore, do mund shikoni një nën kuptim i vogël i ulemave sa meselet ndoja çet në shesh. Që të mësohemi ta lutim Allahun vetëm për hajër edhe vetëm për të mira e as pak mos ta lutim Allahun për të këshia.